Gjykata e apelit la në fuqi vendimin e gjykatës së Tiranës që e dënoi Elci Levendin me 10 vite 8 muaj burg për vrasjen e menaxherit të VIP-ave Jurgen Kurti. Gjykata e Tiranës në fakt e kishte dënuar Levendin në mars të vitit 2021 me 16 vite burg për vrasje me paramendim, por ai përfitoi nga ulja e dënimit në 10 vite 8 muaj. Vrasja ndodhi më 18 mars 2019 në rrugën Zef-Jubani, kohën kur 26-vjeçari Jurgen Kurti u qelluar për vdekje nga 3 persona. I riu që ishte i njohur për punën si menaxher i personazheve publik, u qellua me 17 plumba teksa po dilte nga palestra. Vrasësi qëndroi në një kafe më shumë se një orë duke pritur viktimën. Madje shkrepi dhe fotografi të vendit ku i riu po bënte palestër. Menjëherë pasi e qelloi për vdekje Jurgen Kurtin, vrasësi u largua me taksi. Dyshuese se vrasja e Jurgen Kurtit u bë me pagesë. Jurgen Kurti ishte një emër i njohur për policinë, pasi në vitin 2016 u hetua për vrasjen e babait të tij. Por u la i lirë duke qenë se krimi u mërë përsipër nga Daja, ndërsa në vitin 2017 ai u akuzua për dhunimin me pasoj vdekje në një tregtari në Durrës, por përsëri u la i lirë duke qenë se dënimin e mori vetëm vëllai i vjerit të tij.